Povedzony. Ale spod bezajecie. Chodź, deszorz, masz dym. Ika to wypraw. Przez wybornej? Co to? Umsuwę. Bane da? Bane da? Boj ty, be. Czuś opadą krzaksa? Si. Podjemy obla. Jo. Co? I tu dobry pasażer. To jest pindienie. Siskoma. Je tu pozba pindienie. Jo, my ko. Hola. Czaj porzy tkie, czy kie, czy tu kie ma najs. No, pa, czy kie jest taka prawa. I kasa ty tam będzie ma bez naczuny. Uj. Po normalnie sobie słyszą czasu, gdy... O, pupa, no jeb. Komplet me kputë, me roba, komplet, do të nuk përzit asni nga familja ime, do të nuk se ka garderobën e vetë, fëmijët garderobën e vetë, sepse jam shumë i fiksuar. Po unë fali dhe shumë, me thënë drejtë, çdo koleksion të më thënë që ndrohet, fal pasaj shumë, sepse nuk ka rasë si vesh. Po të ulej pari, rrezik gjithë me në lorë roba ju likto. E, Louis Vuitton i është bon, Louis Vuitton i zbo kur ullja, zemë? Kur zbo ullja Louis Vuitton i është? A të ka të përse? Nuk janë, është si puna e këtyne, si puna e... E i fëlleve këtu një që pojnë, dhe më të nuk e unë të shumë një ka pojnë. A në në rgulloj me të shkajtë, nëse jam shumë e kalitarë, jam shumë atere me këto. Që e ndoni fjallë për pak, asë Filip Lej nuk bënë mundje kur. O? Shumë rralë. Mu berberin për qërë. A berber? O, marë. Kam gjithë, është një Zalando, nuk e dija ke një për Zalando. Është një kompani Zalando, se është hapta një Düsseldorf. Që ndodhë? Ata ka vetëm një vit më vonë koleksion. Ishte një jaket Burberry që bënd të 4.000 euro, për 800 euro. Po jo jaket, po me tik truni. Po një shokimi më aprishë, jo nuk të shkam të Alex anë e këtej. Në fakt se Burberry nuk kam vesh kur, me thonë drejti, shumë radhë, ne i palë shërra, shumë kështë. Pa ishte jaket me tik truni. Ajo të cokë pa mrejnë e shremu, ka kërë të leshe në varëse, të bëtë të bujë. Sa tje, gjatë me kërshkojmë në për restoran, të shikot kjo gjoja. Nga një në Amerika, shikom roba da. Edhe në Amerika, roga... Berberi, në fakt është për Berberi një dhe... Në speqe Filipi. Ka dizajn shumë dukur. Ka dizajn, po këtus. E vesh me gura me kësha? Me gura, për atë ka... U pa një speqe në gura të speqe, u pa një se du. Louis Vuitton, ja, Burberry, Fendi nuk më pëlqen. Ja, asë